Gjithë dokumentacionin që për ne quhet i ligjshëm dhe jemi drejtuar me një memo ku i kemi kërkuar pa fat. Kemi memo, kemi depozituar. Memo për cilën në nuk kemi përgjigje. Nuk kemi këtu. Një memo dy shërësi ka. Dhe unë, tani, ne nuk kemi se përbeshën punë të bëjmë luftu. Dhe tri, unë jam një kompani një tregtare që operojnë në fushën e turizmit. Jam investitor strategik për sa i takon turizmit, është i pronë të zhuar dhe është me tre leje që nga KKRT, Fatos Nanës, Soli Berishës dhe Edi Ramës. Në cila nuk është zbardhë? Ta e larguar, mo.